kalojnë se plotësojnë kriterin formal. Sikur këtu tani, unë personalisht tek pullt jem, dhe kandidati për avokat populli, Filan Fisteku, bashkë me firmën time kam mbledh 28 e plotëson kriterin. Në qoftë se unë këtu të rreq firmën publikisht, zyrtarisht, nuk e kam mbështetjen time, ai ngelet me 27, ti duhet thush stop, kemi një problem. Njëri prej kandidatëve që kishte 28 nuk i ka më, ka 27, dhe ti nuk mund të kalosh seancës, sikur gjëja nuk ka ndodhur. Sikur një deputet ishte. Jo më një grup parlamentar që çon zyrtarisht kërkesën dhe ti thu gjëja nuk ka ndodhur, i ka shku Nikos letra dhe s'm ka ardhur mua. Prit. Tash ti këto janë informacione publike. Ta thash dhe herë, në qoftë se domethënë doni thjesht si zgjoheni në mëngjes. Hajde ta bëjmë gjë, nuk bëhet. I kemi ca rregullore, keni pushtetin sigurisht, po brenda ca rregullore ca gjëra, se përndryshe kryetari i komisionit ligjeve, kryeministri, kryetari kuvendi e bën cili do, merren nga rruga, e thuj mos e vrit menen, këto librat janë kot, një zjarrin me to. Si do që të vi puna, po bëhe si të gdhiesh mëngjes. Nuk është ashtu. Jemi këtu, po ja këto janë dokumentat bazë, ke këto po ligji elastik është dhe të riqet dhe ashtu, në rregull dhe gjehet një ashtu, po thush jo, stop, s'ka ndodh. Nuk pyes për ligjin, nuk pyes për procedurën, nuk pyes për letrën që ka ardhur nga grupi parlamentar, kjo nuk shkon. Sot po të them, po të njoftoj zyrtarisht. Ndërpritem mbledhjen qofse mua s'mo beson, si beson as mediave, aktit publik që ka ndodhur, pyete kryetarin e kuvendit. A vazhdojnë të jenë mbështetja e deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për kandidatët, në qofse jo kemi një problem shumë të rëndësishëm formal, në qofse janë të rrequr dhe nuk i kanë firmat, edhe sikur të ishin dhënë, ata thashë janë dhënë në një moment të parë ato. Nuk janë firma propozimi ato dhe ti e din. E din se ta kam thënë dhe kemi këtu të regjistruar, kam thënë deputetët, këtyre kandidatëve që sapo dëgjum, ta kam thënë këtu, dhe ti e dije se këtu jeton. Po edhe ta tham, unë Arjan ndoj dhe të gjithë. Mos më bëta ta lëshoj tash këtë se s'ka kuptim. E kam gati këtu të shoh se si çka kemi komunikuar me njëri tjetrin. Ka thonë, firmat që janë dhënë deri tashti janë firma në hava. Mbas kësaj date vjen firma dhe po të themi, firmat mbas asaj date ne nuk i kemi dhënë, po dhe firmat që kemi dhënë para asaj date i kemi tërhequr. Justifikimi jot që mua s'm ka njoftuar Niko nuk shkon. Ti këtu po deformon vullnetin dhe po i çon seancës një të pavërtet, po i çon seancës një dokument ku thu kaq kandidati kanë mbledh 28 firma, nëse kanë firmë të Partisë Demokratike, nuk e kanë aty dhe po gënjen seancën. Ka marrë njoftim Niko Peleshi, fakti që Niko Peleshi s'ta ka transmetuar ty, megjithëse është fakt publik, nuk të justifikon ta kalosh sot këtu kët. Është fakt publik, po të them dhe herë, po ta them dhe unë këtu, sikur të mos kishte ndodhur gjëja. Për njërin prej kandidatëve, deputeti Gent Strazimirit të rreq firmën, ai ka ardhur me 28 firma bashkë me Gent Strazimirit, nga momenti që unë të rreq këtu mbështetjen, ai ka 27, ti do thosh, do ta pranosh faktin. Filan kandidat nuk i ka 28 firma. Afati ka kalu, deputeti u të rroq, miru pafshim u kalon dot në seancë. Është gjest i një grupi parlamentar, është gjest politik i të gjithë opozitës, dhe ti thua unë s'kam njoftim. Nuk shkon. Po të them, dakord, pra po të dal në gjysmë të rrugës, ndërprite këtë mbledhje, pyet kryetarin e kuvendit a ka shku një akt i tillë, a ka shkuar një akt i tillë, që të informohesh që nuk i ke kriteret formale, deputetët e opozitës të gjithë, grupi parlamentar nuk kanë mbështetur asnjë kandidat. Në propozim për t'i kaluar seancës, 0 e ke me shkrim nga grupi parlamentar i opozitës i gjithi. Në qoftë se për si justifikim për ta kaluar me votë, përdor faktin që s'të ka njoftuar Niko, ky nuk është problemi imi. Unë po të njoftoj këtu zyrtarisht që kjo që po bën tash ti këtu është shkelje e ligjit dhe e kushtetuesme të dyja këmbët. Kandidatët që përmende dhe të tjerët që nuk i përmende nuk kanë mbështetjen e asnjë deputeti të opozitës. Dhe pastaj merrni po mbledhni se cili prej jush votoni mbështetjen nga 6 nga 7 kandidatë, nuk është problem. Mund ta quani. Po me firmën time atje që e kam tërhequr, ti nuk mund të nxjerrësh asnjë kandidat, asnjë vetëm, sepse unë kam tërheq firmën. Dhe ti nuk mund të më thush nuk e di. Unë po ta them tash këtu sot. Dhe në qoftë se ti neglizhon këtë, kjo është shkelje jashtëzakonisht e rëndë. Merr domethënë e kthen në lec këmbësh të Komisionit e Ligjeve. Ato janë vullnete deputetësh
që janë tërhequr, nuk kanë dalë si mas kriterjeve që ne vendosëm, bas datës 17 nëntor, nuk kanë qenë firma që janë dhënë për ta propozuar për kandidat, sepse ky është momenti që propozohet për kandidat, ka qenë mbështetje për të ardhur për të dëgjuar në kuvend. Janë dy momentet ndarë institucionalisht e the shumë bukur tjerës tjetër. Cili do që ka marrë firmë para kësaj date, e ka marrë kot në hava. Tashti, edhe ato që janë marrë në hava, janë tërheq. Nga këto që është momenti institucional, nuk ke asnjë firmë nga opozita, ti nuk mund të marrësh të thush që unë i kam këtu dhe marroj puna. Nuk shkon kështu. Nuk shkon kështu. Në qoftë se ke nevojë të konsultohesh me kryetarin e kuvendit, të informohesh nëse ka ardhur shkresa, a është sipas formës ligjore të mëra, bën 5 minuta pushim, shkoj informohu. Por ti këtu nuk mund të na thush ne jemi këtu, kemi bërë publike, kemi sjell me shkrim që nuk mbështesim asnjë prej kandidatëve, thotë atje i kanë plotësuar firmat dhe ti aty ke edhe firmat të deputetëve, të cilët e kanë tërheq mbështetjen, jo për ta propozuar si kandidat, po them edhe herë, mbështetja që të kandidojë vit dëgjohet këtu, të ketë shansin të vit dëgjohet këtu. Kaq. Po për t'ja kalu seancës jo, nuk është dhënë asnjë firmë. Këtë fakt do ta verifikosh. Asnjëri prej kandidatëve që ti lexove dhe asnjëri prej atyre që ishin këtu nuk i plotëson kriterin formal kryesor për të kaluar në seancë. Nuk kanë mbështetjen e 28 deputetëve. Në qoftë se ke 28 deputetë, përfshin dhe votën e deputetëve, po ta them edhe herë, të Partisë Demokratike, e ke gabim. E kemi tërheq vullnetin ton që në mbështetje për propozim s'kemi propozuar asnjë. Kështu që të lutem, ndërprite këtë seancë, shko pyet Niko Peleshin, a ka ardhur s'ka ardhur shkresa, ose të shkoj ta marr unë protokoll ta sjell tu. Që të shohësh ti që nuk ka. Nuk e plotësojnë kriterin. Nuk janë propozuar nga 25 deputet. Me radh, kush e do fjalën të kryejm zoti Blushi, ti je për projekt ligjin? Për këtë çështje. Ti ju si grup e keni me shkrim? O, dakord, ma vonë, me radhë, zoti Koreshi, zoti Ndoja, pastaj zoti Blushi. Edhe e mbyllim këtë diskutim. Po, sakt shkurt dhe shpejt, edhe sikur para njerë kërkesë procedurale, duke qenë se ju thoni ne s'kemi marrë informacion, minimalisht nga ky moment ta pushojmë çik 5 minuta këtë komision. Jo, s'kam thonë, s'kam informacion. Ta marroj mirë, dakord. Unë dëgjova kolegun dhe po ta them edhe një herë. Para njerë duhet ishte relatuar, sepse s'ka si gjë të keqe ti sekretar komisionit për propozimet e tua pranon e shikon si e shqyrton seancat tjera, ke thënë gjë tjetër, sot mund të kesh një mendim tjetër, por e para njerë ne kemi hequr dorë nga kjo pjesë. Dhe ky është vullneti ne të treve. Është kemi propozuar si kandidat më. Ashtë. Dhe nuk kemi propozuar. Propozimit është më zgjat 17 nëntor, s'kemi propozuar asnjë. Kaq. Mund ta përmbylli, zoti Koreshi, vazhdo. Po deshe ti dhe një firmë edhe me vull të rregullon brozeri, se sa kam hedhur 100 apo 20 firmë, po të themi këtu që im tërheq firmë, po jo, po deshe në firmë që të kanë ngel merak, edhe vull. Mua merak? Se po s'kene merak. Lutem. Po me të jep dyti, po, edhe me vull dhe me firmë, edhe vët, kështu është. Mund ta përmbylli zoti Koreshi. Ti do të zotë kryetar, mash rregull se unë si ndërhyrë. Ju lutem qetësi. As fola për firmën, po flas për firmën time dhe çe përket paktën kolegëve tonë grup parlamentar, duke qenë se jemi drejtuar kryetarit kuvendit. Për firmat propozuese, ne s'kemi propozuar, kemi domethënë nëse do ndjekni thjesht dhe këtij koherent, ne vetë ti ke deklaruar që duhet marrë një. Kto janë serioze, shumë mirë. Dhe ne dhe atë kohë kemi thënë po të njëjtën gjë, që këto nuk janë ka qenë përpara fatit, nuk kanë qenë për të propozuar për kryetar, pra të kaluash faza parë procedurale, pavarësisht se ata e mblodhën, kalon te faza e parë procedurale, pra e kualifikimit, po ka ky më komision, pastaj të vinte faza e dytë, ajo e mbledhjes firma. Mbasi kanë kaluar në fazën e parë, nëse i përmbush elementet, kriteret, pra shkolla lartë, arsimi tjetër me radhë, asnjë prej tyre nuk ka marrë firmë prej nesh. Këtë është duke të sqaruar dhe zoti Strazimin, dhe këtë po sqaroj. Dhe së dyti po e bëjmë me dije që nëse e keni shkresën, se the gjova nga kolegu, por nëse nuk është kështu, ju e keni shkresën, jeni lutur ta relatoni, dhe për korrektesë, sepse kërkojmë ne dhe ne jemi një nga paktën unë dhe Gent, po dhe pjesërisht dhe Arjanit e dikush mund të ketë
ka hedhur firma dhe ne jemi këtu personalisht duke të thënë që kemi tërhequr, për të bëjmë dije që kemi një shkresë si grup parlamentar, dhe në këto kushte kërkojmë nga ana juaj minimalisht të relatohet, pastaj se gjykoni, ne gjykojmë që nuk duhet kalojnë këto emra për seancë, sepse nuk e kalojnë barrierën atë pikërisht atë që thotë lexuesi Neni 111.4, nuk e kalojnë këtë, se kemi tërheqë firmat. Nëse grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka firmosur dhe këta kanë firma prej atyre, kjo është një gjë tjetër, sepse ne e kemi dhe këtë tagër tek komision ta verifikojmë këtë pjesë, pra të shikojmë nëse janë këto firma, por nëse bëhet fjalë për firmat që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka tërhequr, ky proces nuk mund të vazhdojë, pra nuk është tagër. Tagër atij është e voton se voton, kurse filtri para filtri për të verifikuar firmat ose jo jemi ne. Atëherë ky para filtri ne në veten e parë po themi për veten tonë kemi tërhequr. Si ne, ashtu dhe grupi parlamentar. Se kemi dhënë firma. Por dhe ato që mund të përdoren paraprakisht të marra para datës në të cilën e kemi bërë filtrin e parë këtu nëse përmendëm kriteret, pra ato që janë përdorur para kësaj date nuk janë dhënë në këtë tagë, por dhe nëse do të konsiderohen të tilla, ne kemi në këtë kontekst kemi thënë jemi tërhequr dhe nga ato firmat dhëna përpara se janë sipas një procedure që e tillë. Faleminderit. Faleminderit zoti Koreshi, zoti Ndoja e ka fjalën. Faleminderit zoti kryetar. Zonja Çaushi e ka fjalën. Atëherë, faleminderit kryetar, si fillim i nderuar kolegu, unë nuk kam nevojë as për firmë dhe as për vulën tuaj, se fatin tim këtu e kanë vulosur njerëz të tjerë, po ju keni një problem të nderuar që harroni edhe kujtoheni vonë çka keni firmosur, kujtoheni natën 12 shihni ndonjë ëndër edhe vini këtu